Me rikthimin e fëmijëve në bankat e shkollës, përveç shqetësimit për mbarvajtjen e tyre në mësime, prindërit të ndjejnë edhe me rakun për sigurinë, por garancinë për mjedisin e sigurt në shkolla e dha kryeministri Edi Rama. Nga Berati ku mori pjesë në prurimin e rindërtimit të shkollës Babdut Karbunara, kreu i qeverisë lajmëroi se nga viti i ardhshëm do të nis zbatimi një projekti të madh monitorimi për sigurinë. Një monitorim që do të shkojë deri në qelizë. Një monitorim që do japi mundësi drejtuesve të shkollës, do t'i jap mundësi prindërve, do t'i jap mundësi edhe fëmijëve që të ndihen fare të qetë, po nga ana tjetër edhe që secili të bëjë detyrën e vet. Në sensin që nuk është thjesht një projekt sigurie për fenomenet kriminale apo për ndërhyrjet nga jashtë, po është një projekt sigurie kundër bullizmit. Është një projekt sigurie kundër kopjeve dhe kundër braktisjes së orëve të mësimit dhe kundër kthimit kurrizit të ndonjë mësuesi nga nxënësit e kështu me radhë. Ministri i Arsimit Ogerta Manastirliu vuri theksin se viti i ri shkollor është domethënës për shkak se janë hapur 25 shkolla të reja, rreth 10.000 nxënës në të gjithë vendin. Qeveria shqiptare ka marrë vendimin për të pajisur edhe 640 shkollat e tjera me laborator smart e për të përmbyllur këtë fazë investimeve të mëdha në shkolla për sa i përket aspekteve që lidhen me digitalizimin, aspekteve që lidhen me aftësi digitale të nxënësve duke filluar nga klasa e parë e duke shtrirë më tej, por mbi të gjitha duke realizuar dhe një tjetër qëllim, për të përdorur teknologjinë në të gjithë aspektet që lidhen me mësimdhënien. Ministër Manastirliu shpreh se vizioni i qeverisë është për Shqipërinë Europiane, që prioritet ka arsimin.